Korrupsioni me pronat e ushtrisë shqiptare ka vënë përballë në foltoren e parlamentit deputetin demokrat Ferdinand Xhaferi dhe ministrin e mbrojtjes Niko Peleshi. Në interpelancën e SHN-s, opozitari theksoi tjetërsimin e sipërfaqeve të mëdha përfshir edhe pranë bazës së Kuçovës. E bazave ushtarake, detare dhe ajrore. Baza e Kuçovës sot është certifikuar, pra është kthyer në një bazë taktike ajrore të NATO-s. Si kundër përgjigje, përfaqësuesi i qeverisë solli në vëmendje skandalin në Shëngjin, ku sipas tij ish mazhoranca u dha tokën privatëve brenda bazës. Para vitit 2013 janë bërë kthime pronash me vendim gjykate apo nga komisioni i pronave në bazat tona detare. Kanë dhënë prona në mes të bazës, mbi mol. Madje Peleshi solli në vëmendje rastet e dërguara në prokurori. Kemi bërë 3 kallëzime penale. 2 kallëzimet e para penale prokurori ka pushuar çështjen. Ndaj prokurorit kemi bërë ankim në gjykatë dhe e fundit është një vendim i drejtësisë së re, SPAK-u, e kemi çuar në SPAK, më në fund për ndërtimin që po ndodh brenda bazës ka vendosur sekuestro preventive. As Xhaferaj nuk e mohoi veprimin, por nga ana tjetër ai solli foto ku sipërfaqet që dikur i kishte në administrim ushtria ka dalë nga lista. Me të kuqe është çfarë kanë lënë ushtrisë dhe me jeshile është çfarë kanë grabitur. Kjo është baza Pashalimanit. Me të kuqe është çfarë kanë lënë ushtrisë, me jeshile është çfarë merr 220-a. Madje Xhaferaj renditi edhe rastet kur qeveria ka marrë vendime sipas tij në shkelje të ligjit. Në pronën numër 10-18 ish vend dislokimi i bazës aerore Kuçov, një sipërfaqe prej 42.900 metra katror, është dhënë me qira 1 euro për 20 vjet. Prej 6.285 metra katror, me 570 metra katror objekt, është shitur e gjitha me vlerën 6.5 milion lek. Baza Sarandës është rasti fundit ku zhvillohet edhe përballja ushtri qeveri. Me çmimin simbolik 1 euro, një sipërfaqe prej 26.5 hektar, duke përfshirë edhe bazën detare të Sarandës prej 4 hektarësh, baza nuk i dorëzohet investitorit strategjik. Pasi ushtarakët atje din që jeni në shkelje. Megjithse VKM-ja ka dalë me një korrik të 2020-s dhe kontrata është nënshkruar me 16 korrik, vrap e vrap. Nuk munguan as rastet kur Xhaferaj ja dorëzoi kontratat ministrit. Në kontrat. Patjetër, çfarë duash? Kontrata që më kërkoi ministri, ka një vit e gjysmë ministër dhe ja kam fshehur edhe këtij. Për të shuar debatin, ministri Peleshi u përgjigj duke sjellë në vëmendje formën se si Partia Demokratike i mori ushtrisë ndërtesën. Nuk po i përmend shqupin për të mos u bërë si ju. Shqupi, shpia juaj, ku ju ndërtoni skeletet e interpelancave, ka qenë pronë në planin e përhapjes. E keni nxjerrë me urgjent brenda 24 orës